Për te anëve pozitive, duke ta masë një prej problemeve është edhe infrastruktura. Si mendoni se do të përmirsohet ajo në të ardhmen? Ne besoj që në fillim të tetorit do të hapim lotin e parë të lotin e dytë të rrugës Korçën-Sek, e cila heq pjesën më të vështirë të rrugës ajo që është qafa e qarit, dhe do ta lidhim në mollat shumë shpejt dhe besoj që deri në verën e vitit tjetër 2023 ne ta kemi vetëm 18 minuta larg Korçës. Ndërsa për sa i përket infrastrukturës tjetër Ersek Leskovik, ajo ka filluar investimi dhe brenda një viti kush Zoti Isai më dëgjon? Ju kërkoj ndjes për ndërprerjen. Po flisim për shëndetjes për ndërprerjen, çështje interneti, po flisim për infrastrukturën. Ersek Leskovik do të jetë brenda një viti e restauruar